O bobo, shiko që bëhet në qytet. Jason i po copton dhe po prit njerëzit. Po lere se jam fake news Halloweeni. Me zor po pres t'i një shpi që t'hap të produkte që morë me super çmime. Aaaaah! Harohat e jetë benzin për sot! Jason Voorhees! Në shave që? Që Jason ishte kjo që the? Nga buzi pa ktheni jo? Mos ka në motor shara që si punë e kësaj. Në që kiqë në një gjë se më duhet për një punë. Në buzi? Në buzi ka gjishka? E di që keni ju, do me qonit e buzi, dhe juve të dyve do ju falj jetën. Ka të gjërë elektrike. Për të gatuar. Ka pjekse. Për të pjekur. Ka shtrydhse frutash. Edhe për të shtrydhur. Ka sharr elektrike. Për të prerë. Ka gërshërë. Për të coptuar. Ka dhe pomë të vazhë. Për të të larë në fund. Orë një sekundë. Si e ke emrë ti? Klajdi. Po ti? Vërë e Klajdi? Po? Mos! Ti ta qito vishë me ne. Të lutën, kini më shimë, ne jemi kolegë. Kemi rrugë të gjatë. Jo, jemi shokë, jo.